Faleminderit zonja drejtuese e seancës. Lidhur me faleminderit për pyetjen zonja Metaliaj. Lidhur me pyetjen e parë, siç rezulton nga ajo që ju thatë, prokuroria e posaçme ka tashmë një procedurë të regjistruar dhe po e heton. Tani pse u thirr sot jo dje apo para një viti? Ajo çështje vlerësimi të prokurorit të çështjes, çështje edhe taktike, hetimi ka metodologji, ka taktik, se si shkohet, se cilin veprim prioritizon prokurori, cilin veprim duhet kryer fillimisht dhe cilin më vonë. Kështu që kjo është përgjigja ime për pyetjen e parë, lidhur me pyetjen e dytë, apo lidhur edhe me ato që unë kam deklaruar faktikisht, që po, prokuroria e posaçme, po punon, është drejt fundit, dhe do miratoj një dokument, një strategji për hetimin e krimit zgjedhor. Ai do bëhet publik, siç e thashë më parë, në muajin janar të vitit 2025, dhe shpresojmë që kjo strategji, e cila siç thash, do ndërtohet në mënyrë të tillë që jo thjesht të shkruajmë fjalë të bukura, por të jetë gjë konkrete me plan masash, kuptimin e burimeve njerëzore, si do shpërndahen, si do ndahen, dhe si dhe mjeteve teknike të nevojshme për hetimin e këtyre krimeve, të cilët janë krime që me të vërtet shqetësojnë politikën, shqetësojnë ne si prokuror, shqetësojnë dhe gjithë qytetarët shqiptarë, pasi është vota e cila është një nga drejtat themelore të qytetarëve. Prandaj, duke vlerësuar maksimalisht, ne kemi planifikuar miratimin e këtij dokumenti. Patjetër, dokumenti do kërkojë edhe bashkëpunimin e institucioneve të tjera, por po punojmë që edhe institucionet e tjera të bëhen pjesë e këtij bashkëpunimi. Lidhur me çështjen e mikrokredive, ajo është një çështje që është në hetim paraprak. Ne jetojmë vetëm një pjesë të vogël, nuk jetojmë faktikisht rastet e qytetarëve të cilët janë mashtruar, pasi nuk është në kompetencën tonë lëndore. Ne kemi një kompetencë lëndore të kufizuar. Sa i takon ngjarje së rëndë të ndodhur para zyrave të SPAK, patjetër është një ngjarje që kam përjetuar keq si qytetar, si prokuror. Kemi bërë dhe një njoftim për shtypje po atë ditë, mund ta përmbledh me pak fjalë që përmbën në ti, që kemi thënë në atë njoftim. Qytetari në fjalë ka pas bërë kallëzim kohë më parë, kallëzimi ka qenë përcjell për kompetencë një prokurorie të juridiksionit të përgjithshëm, pasi ishte në kompetencën tonë lëndore. Atë ditë ka ardhur tek dëzhurni, ka kërkuar takim me hetuesin, i cili kishte marrë kontakt në rastin kur kishte bërë kallëzimin para disa kohësh. Hetuesi ka qenë i angazhuar në një veprim tjetër hetimor. Nuk nga dëzhurni ka marrë informacionin që nuk ka kërkuar takim me drejtuesin, po pavarësisht se unë isha jashtë Republikës Shqipërisë për arsye pune, por institucioni funksionon edhe gjatë kohës kur unë nuk jam atje, gjithmonë ka një drejtues të caktuar që është kompetencë e imja si drejtues, që të caktoj një drejtues të caktuar, dhe drejtuesi i caktuar nuk është kërkuar takim as me drejtuesin e caktuar. Patjetër, ngjarje shumë e dhimbshme, tash e kemi përjetuar keq dhe vërtet si çdo qytetar e kemi përjetuar, por po ndeshemi faktikisht me një fenomen ne si SPAK. Tash me qytetarë nga që kanë rritur ato besueshmërinë, apo qoftë edhe pritshmëritë tek ne, shpesh në mënyrë masive drejtojnë letra, kallëzime të ndryshme tek SPAK. Në një kohë që në shumicën absolute të tyre, këto probleme që ata denoncojnë nuk janë në kompetencën tonë lëndore, dhe ne jemi pa tjetër, në çdo rast ne i adresojmë se ku duhet të shkojnë. Por, kjo është ajo që doja të thoja dhe kjo është
Urojmë që ngjarje të tilla të mos ndodhin kurrë. Faleminderit, fjalën e ka zonja Zhupa. Më falni, ishte zonja drejtuese, ishte edhe një pyetje që nuk i përgjigja. Faleminderit zonja Saliani, se tani edhe ulohem se vashkoa shumë orë. Lidhur sa të takon marrëdhënieve me MBKH-n, ne kemi një marrëdhënie shumë të mirë, konstruktive, institucionale. Në fund të fundit të dy kemi një qëllim të përbashkët. Në fund të fundit një institucion është SPAK, pavarësisht se kemi, si thua, dy struktura, dy mini struktura, që është dy mini struktura, dy njësi po themi, Prokurinë e Posaçme dhe BKV-n. Dhe qëllimi është i përbashkët, marrëdhënie kemi shumë të mira, po progresojmë edhe në drejtim të plotësimit me shërbimet e policisë gjyqësore, drejtim procesit të rivlerësimit të hetuesve, sepse çdo 2 vjet ata rivlerësohen, në drejtim të miratimit të gjithë akteve të nevojshme për rrimtarinë e BKH-s. Kemi marrëdhënie shumë të mirë me ta. Tot institucionale, jo, domethënë shoqërore, thjesht marrëdhënie institucionale, po shumë e mirë. Zonja Zhupa? Po, faleminderit e nderuar drejtuese. Përsa i përket punës SPAK-ut, kam disa pyetje shumë thjeshta. Duke u nisur nga fakti që SPAK-u është një institucion i reformës në drejtësi, relativisht i ri, dhe isha t'ju pyes si drejtuesi kësaj strukture, a mendoni se gjatë punës së strukturës së SPAK-ut janë bërë edhe gabime? Dhe në lidhje me këto gabime, a mund të na thoni ju të pranoni ndonjë gabim të punës tuaj një vjeçare për cilët raportoni këtu si institucion pra institucionit të SPAK-ut? Pyetja ime tjetër është, duke qenë se publikisht të paktën ka pasur raste ku prokurorë të caktuar të strukturës së SPAK-ut janë akuzuar nga individ caktuar të cilët janë hetuar nga SPAK-u. Ju a keni nisur ndonjëherë hetim për ndonjë nga kolegët tuaj prokuror dhe në cilët janë ata nëse mund t'i ndani me publiku? Dhe së fundmi është një çështje që lidhe drejt për drejt edhe me pjesën e zonave të mia elektorale, lidhet me pronat e ushtrisë. Pronat e ushtrisë janë dhënë ose janë shitur ose janë dhënë me koncension. Ato kanë prekur sigurinë kombëtare, janë pronat cilat janë duke u hetuar nga SPAK-u, dhe pyetja ime është, ju a keni nisur një hetim për pronat e ushtrisë, dhe në këtë hetim a përfshihet ish ministrja Olta Gjatshka, dhe në këtë hetim a përfshihet dhe presidenti Republikës si ish shefi i shtabit të përgjithshëm zoti Begaj? Shumë faleminderit. Po, fjala është për ju zoti Dumani. Po. Faleminderit për pyetjet, zonja Zhupa. A janë bërë gabime? Unë mund të them po, ka gjëra që mund të ishin bërë më mirë, pa tjetër. Edhe unë si drejtues, pa tjetër, mund të kisha performuar më mirë, ka vënd. Dhe kam edhe pak knaqësi edhe për punën time, ndoshta, por edhe për të kolegëve, pa tjetër, sepse gjithë kemi mundësi të bëjmë më mirë. Gjithë kemi mundësi të bëjmë më mirë. Edhe tjetër është diçka, sepse institucioni ishte i ri, edhe do atë kohën e vetë të maturimit. Prokurorët kanë ardhur nga prokurorit të ndryshme, përfshirë dhe mua, unë isha në apel kur vajte në SPAK, në formime apo profilizime të ndryshme kishim. Kështu që ishin këto vështirësit e fillimit dhe pa tjetër, do shta disa gjëra si kemi bërë si që duhet, por kemi vënd për të përmirësuar, pa tjetër, dhe për të ndryshuar gjithmonë për mirë. Lidhur me atë pyetjen tjetër që prokurorët të caktuar janë akuzuar publikisht, nëse tani ndryshesh të bësh një akuzë publike, ndryshesh kur ka kallëzim. Në çdo rast kur ka kallëzim, patjetër trajtohet si çdo kallëzim tjetër, edhe kallëzimi ndaj prokurorëve apo ndaj gjyqtarëve të SPAK. Kallëzohet, trajtohet si çdo kallëzim tjetër. Kurse sa i takon deklarimeve publike, si për deklarimet e tjera publike, ne bëjmë verifikime. Për shembull, ju si deputete mund të digni dhe denonconi publikisht një aferë, ju e konsideroni aferë. Pa tjetër, ne në shërben si një indicje, si një dhënë, ne si institucion, që të bëjmë verifikime për kase, sa qëndrojnë ato që thoni ju.
Ne kemi një ndër arritjet e këti institucioni, që është sot, dhe që ka mundësi edhe të kryhetime të mira, është që kemi ndërtuar një rjet aksesit të drejt për drejt në shumë database, dhe e kemi deri diku jo të vështirë që të verifikojmë nëse denoncimi që ju bëtë si politikane ka bazë, qëndron, apo jo, dhe më tej edhe në regjistrimin e procedimeve penale, siç edhe ka ndodhur në raste të tjera që edhe pse një politikan apo një media ka bërë një deklarim publik për një afer, dhe ne kemi bërë verifikimin për kase, por nuk na ka rezultuar ashtu, sepse thash gjithmonë denoncuesi ka një pjesë të dhënës, nuk ka të plotën. Kurse ne kemi mundësi të verifikojmë të tërën, domethënë dhe të konkludojmë, ka vënë për procedim penal apo jo. E njëjtën gjë ndodh edhe kur denoncohen prokuror. Lidhur me pyetjen e tretë, ju e vetë pohuat, është hetim dhe nuk mund të jap përgjigje. Është çështje e hetim dhe sepse e kishit informacion që është çështje e hetim, kështu që nuk mund të jap ndonjë përgjigje.